السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفع اندريم اتا ما دريم بريتين ديم نفالي كاكيم صلوات دي سلامة بين اميري صلى الله عليه وسلم يدرقيم نفلي من اذيش تفون دي ترمزانت تندروار بسمتار كدو تجينني كدو تجيني ترجرة ودشرين غزيمرا ما بارا تبرفندوني هات من جيني نيس سزاكون ايش نيريو نفلم النيس من انتوزيازم ما ظلنات ما انرجي Por nga dal nga dal me angazhimet e ndryshme me lodhjen e praktis, i lezon 2-3 gjuza, 5 gjuza, pasaj mbetet. Andër dhe që i fundit të intensifikojmë adhurimin edhe të përfundojmë hatmen e Kuranit. E dyta, ju dëshiroj nga zemra të fitoni i falin nga Allahu. Jo rastësisht për nga Meri sallallahu alaihi wasallam të regon se në muajin e Ramazanit i falin gjunahat me agjerimin, me namazin e taravis, me natën e kadrit, për çdo nat, Allahu liron nga zjarmi i xhehenemit, siç tregojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ja tash me fitu falen pe zot Jakur. Përndryshe, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i prejuar nga çdo e mirë është ai i cili hyn Ramazan dhe del prej Ramazanit dhe nuk i falen gjunahat. Andaj nga zemra dëshiroj që të gjithë besimtarët ju falen gjunahat në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, sidomos në këtë dhëshën e fundit që kanë mbetë. Dhe e treta, ju dëshiroj nga zemra të gjithë besimtarëve që Allahu t'ua bën nasib xhennetin. Një ditë një plak i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, unë s'po di përshpëritje tuja dhe të Muadhit, do thotë dua që i bëni ju. E i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, qëfar dua e bënti? Them, o Allah, ma mëso gjenetin dhe rujem nga gjehenemi. Tha edhe narë dhe saj përshpërisim, edhe narë dhe saj bëjmë dua. Andaj, nuk ka dyshim se, dhe të qëlimi final në këtë jetë besimtarit është me fitu kënaqësinë Allahut dhe me fitu gjenetin e ti. Dhe për këtë shkak ja dëshirojnë nga zemra se cilë besimtar bëhet banor i gjenetit dhe të ruhet nga zjarmi i gjehenemit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kush thot tre herë Allahumma inni as'aluka al-janna wa Allah kërkoj prej teje të mbosh banor xhenetit sigurisht se Allahu ka për ta bërë prej banorëve të xhenetit dhe kush thot tre herë o Allah rujum nga zjarmi i xhenemit sigurisht se Allahu ka për ta ruajtur atë nga zjarmi i xhenemit o Allah na bën prej banorëve të xhenetit dhe na ruaj nga zjarmi i xhenemit Tre gjëra vë dëshërojnë nga zemra, përfundoni hatmen, të fitoni lirimin nga zjarmi, të afal Allahu mëkatet dhe të bani prej banorëve të xhenetit. Amin, ya rabbel alamin, wa sallallahu ala Muhammed, wa akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.